Sot bashkë me grupin e punës, siç e thatë edhe juve, jena në inspektim në rrugën Ura Mesit Kullaj, me një zgjatësi prej 400 metër linear, investimi bashkisë Shkodër. Kemi konstatuar disa problematika, dhe problematikat janë që rruga ka disa gropa dhe disa valzime, rruga nuk është marrë akoma ndërzim nga bashkia Shkodër. Kena dalë mi verifiku që rruga do edhe me siguru edhe banort nga shqetësimet e tyre, që rruga nuk do merë ndërzim deri në momentin që rruga tjetë si mas parametrave të kërkuar nga bashkia Shkodër. Kam kënë në kontakt me firmen kontraktore. Si pas tyre rruga kur të dorëzohet do jetë në parametrat e duara. Grupi ingjenjeruar nga bashkia Shkodër po banë verifikimet edhe do jetë në detyrat firmes që ta qojnë rrugën në parametrat e kërkuar. Atëherë jemi në rrugën qendër mes Kullaj, një investim i bashkisë Shkodër. Paraprakisht theksojmë që rruga është në proces punët, nuk kanë përfunduar akoma të gjitha punimet, nuk është kryer as marrja ndërzim apo akti kolaudimi siç quhet në gjuhën teknike. Për këtë po diskutojmë me një grup specialistësh me qëllim që të marrin të gjitha masat nga firma ndërtuese që rruga të kthehet në parametrat teknik të përcaktuara në projektin e bashkisë Shkodër. Janë probleme që janë kriju nga disa avari gjatë punës së hellis asfaltimeve dhe nga disa faktorë të tjerë me që rruga është zjarnu dhe është futur në një pjesë noshta që tabani nuk ka qenë shumë i fort, shumë i qëndrushëm dhe kanë shkaktu këto dëmtime.